Kryendeqen e Gjilan përfundoi pa fitues dhe pa gola. Gjilani dhe Prishtina morën nga një pikë. I pari që i dha fund taktikës së sprovimit të forcave në teren, ishte Busiq në minutën e 6 që rrezikoi Bekajn, i cili pa problem intervenoi. Pas këtij rasti Prishtina si të ngulmojnë. Fillimisht në minutën e 12 Ibrahimi gjuajti mbi port. Nuk kaloi shumë në minutën 19 në rast të mirë dhe Januzi, Haxhamza në vend. Kryeqytetasit shtuan tempin e lojës, duke qenë shumë afër zonës së Nikoqirëve. Në minutën 24 krosimi i Thaçit nuk përcjellët si duhet nga bashkëtarët e tij. Prishtina rrezikoi edhe një herë në minutën 38, Krasniqi pasak gjuajti mbi port. Në minutën e 52 Prishtina në rast të mirë. Abazi nuk qëlloj cakun, rezikuan edhe vendasit në minutën 64, Busi gjuajti me kokë pret Bekaj. Prishtina pati mundësi në përmjet Hiles në minutën 70, krosoj, Haxhamcën në këtë rast shpëtoj. Me njerë kundër përgjigjen vendasit, Progni i betmuar me Bekajn, hum duenin dhe rastin për çënua. Prishtina në kërkim të golit ishte në minutën 77, Krasniqi gjuajti Skajportës. Ky ishte edhe rasti i fundit në këtë duel që përfundoi pa gola. Gjilani Prishtina 0-0.